kemi ardhë të bashkja o përëndishi që afiqë, si janë bo fiqët. Zotë janë të ëmbël mjalt, këto përëqel janë të fantastik dhe për të tharë. O zotë o toke bekuar, faleminderit o zotë, shi sa gjë e bukur, wa plot, tani është koha, kulmi, po në fakt për t'i vjel është qikësi shumë e vështirë, wa. Po asë qa bukurie, qa ka kriju zotit, të ëmbël mjalt. Guardon po. Ja, këto janë fiqët i qëtë mi, të ëmbël mjalt. Përshëndet jemi qëtë mi dhe ju ndjekës të kanalit recitat e mamit. Pasi u ktheva nga katuni, nga bashkja prindrëve të mi, me plot fiqës, tani është koha e fiqëve për t'i tharë, për t'i bërë e qelë, për t'i konsumuar po e po. I shikoni vetë janë të mrekullushëm, pasi i seleksionova. Këto më të pjekurit shumë do i bëjë reqel, të tjerë do i mbaj dhe për të hëngër, do i dhuroj dhe shoqeve, kalamajve, i shikoni vetë. Atëherë, këtu kam 5 kg sheqer, si regull, 3 kg fiq, dua 1 kg sheqer, po fiqët janë të ëmbël mjaltë, dhe unë 5 kg fiq, do i hedhë 1 kg sheqer, kjo të nxerja madhe. Dhe do një gotë ujë në fakt, se fiku lësho pak ujë edhe duhet një gotë ujë pastër. Tashi do i hedhë sheqerin dhe direkt në zjarë shumë, po shumë të avashtë. Duhet shumë kujdes me fikun, se fiku lësho shumë pak lëngë dhe ke frikë se ngjitës. Duhet të rishte koka, si çdo gjëje, po fiku është më i veçantë, se nuk lëshon lëngë. Kjo të nxjerrja tjetër ka 4 kg fiq dhe unë do i hedhë 800 gram sheqer, diçka kështu. Shikoni, këto janë fi. Këto janë, unë tani do i vej në sobë, në zjarë shumë, po shumë të avashtë. Fiqët janë të paparë. Këto tjerët, në frigorifer, e dini ju, të hash një 2-3 kokra më gjesë, o përëndije madhe. Janë, nuk e di, nuk ka çmim, nuk ka fjalë. Bekuar qofshin atje ko janë prindrit e gjyshrit tanë, që kanë menduar për një përëmbesa. Nuk di, nuk ka fjalë, shumë malë, shumë nostalgji. Është shumë lodhje, po dëshira është e madhe. Ja, du t'ja u tregoj në vazhdim me qëtëmi, tani do i vendosë në zjarë shumë të avashët. Reqelin baroj, e shikoni, pasi e frullova e kam zirë për 25 minuta, po në zjarë shumë të avashët. Dhe me qëtëmi ja u sugjeroj që reqeli fiku duhet të bëhet në korent, jo në gaz, gaz i ka shumë fuqi, duhet gjithë sekund dora duke e përzirë. Kalova të plakat e korentit dhe të njëshi fare, në zjarë minima fare, ja. Tu nuk në gjitë, me thëmë drejten të nxeret janë shumë cilësore dhe nuk në gjitë fare. E shikoni, ka dalë më, kuftovë trashët dhe më shumë. Fantastik, tani direkt në kavanoz, me kapak të ri, e mbyll hermetik, këthe për mbys, dhe është siguro për i vit 2 vjetë sa të doni. Ja, është duke valuar akoma, sa është e njëqi edhe unë këshu, filloj mbushin e kavanozave. Do t'ja u të regoj me qëtemi. Ja, reqeli. Pasi e kam zirë 2 herë nga 1 orë, me ndërprerje. Mbrëm në darkë vo 1 orë, e kam lënë të pushoj, në mëngjes prap 1 orë, tani, po e frulloj, do i bëj dhe zirje në fundit dhe ashtu i nxet i valuar direkt në kavanozat të ri, në kavanozat të sterilizuar me kapak të ri. Dhe jeton sa të doni, besoj e shikoni, dhe ka marrë dhe ngjyrën, është fantastik fare, e frulloj me këte gjën që nuk e heq kur. Dhe, ja kjo është reqeli miqtëmi, fantastik, e shikoni vetë, reqel fiku, ndër më të mirit, fish 100% bio, nuk di që t'u them, ja, do t'ja u tregoj në fund fare, kur të mbush kavanozat. Reqeli përfundoj, më të shikoni, ka dalë sa dush, urdhëro shikoni dhe të nxerën, nuk kanë gjitur fare po zero, po ju lutëm dhe ju lutëm shumë, reqeli bërë, fikut bët në zjarë në minimum fare, është mirë në korend që mos të njësi, nuk është si reqelat e tjerë, është i vështirë, të lovë.
Po del fantastik, shikoj ngjyrën, si shkëlqen, o zot, shija, me besoni është t'i ëmbël, sa duhet, që me aq pak sheqer, po fiqt ishin mjalt të ëmbël, ja u tregova, ja, kam bë sa dush, për vetë dhe për miqtë e mi, për fmit, absolutisht, ju përshëndesë.